Sot në Tetov, ish ministri Azir Aliu në selin e Aliancës për Shqiptarët në Tetov, prezentoi shkelje statutore dhe ligjore në të ashtu quajturin kuvendi partis, që u mbajt më 10 shkurt 2024 në Shkup. A i tha si iniciativa për shkarkimin e kryetarit të partis duhet të bazohet në parimet e nenit 50 të statutit, ku thuhet, kryetari partis shkarkohet në këto raste. Shkelje e rënd të statutit dhe platformës së partis, nëse dënohet me burgim për kryerin e ndonjë vepre penale, në rast të dorëheqjes vullnetare dhe në rastet kur shëndeti i tij e pamundëson kryerin e funksionit të kryetarit. Edhe përfaqësues i ligjor i Aleancës për Shqiptarët, Abidin Abduli, theksoi se kuvendi i mbajtur më 10 shkurt, përveç se është jo legjitim, ai ngërthen edhe shumë elemente të veprave penale. I pyetur se çfarë nëse zvaritet procesi nëpër gjyqësor, avokati Abidin Abduli tha se do të ketë pasqyrë të qartë brenda 2 ose 3 javëve. Kryetari i partisë shkarkohet në këto rast, në 1. Shkelje e rënd e statutit dhe platformës së partisë, në 2. Nëse dënohet me burgim për kryerjen e ndonjë vepre penale, në 3. Në rast të dorëheqjes vullnetare, në 4. Në rastet kur shëndeti i tij e pamundëson ta kryejë funksionin e kryetarit. Pra, nga kjo konstatojmë se neni 50 është shkelur nga kryetari i kuvendit, duke dorëzuar iniciativën për shkarkimin e kryetarit pa u konstatuar shkaku i iniciativës për shkarkim nga organet përgjegjëse, domthonë nga Komisioni Statutar. 9.3. Po ashtu është shkelur rënd edhe neni 49, i cili përcakton qartazi dhe thotë si në vijim. Arsyeshmërinë juridike statutare në lidhje me iniciativën për shkarkim të kryetarit e interpreton Komisioni Statutar. Pra, me që nuk është kërkuar interpretim nga Komisioni Statutar, i zgjedhur nga kuvendi i partis me vendim numër 42, vis 02/2023, të datës 21 janar 2023, në përbërje nga Ardian Limani, kryetar i Komisionit, dhe antarët Syria Rushiti, Bashkim Bakiu, Kujtim Neziri dhe Adnan Neziri. Gjithashtu, dua për para jush të theksoj se përbërja i Komisionit Statutar nuk ka ndryshuar dhe nuk mund të ndryshohet sepse i njëti zgjidhet si pas nenit 125 i cili thotë si në vijim. Komisioni Statutar propozohet nga kryetari i partis, ku në këtë rast, kryetari i partis Zoti Taravari nuk ka propozuar komision të ri. Shkelja me radhë e katërt është si në vijim. Thotë kështu, për të vlerësuar ligjshmërinë e votimit të iniciativës për shkarkim të kryetarit të partis, duhet verifikuar lista e antarëve të kuvendit të pranishëm në mbledhje, me që si pas nenit 48 të statutit të partis, thot si në vijim, iniciativën për ndërprerjen e mandatit të kryetarit ndërmiret me 2/3 të përbërjes së kuvendit të partis. Rjedhimisht, duhet verifikuar në bas të listës së kuvendarve të pranishëm nëse në 1. Kuvendar ka pasur kuorum të kuvendarve dhe në 2, nëse për këtë iniciativ kanë votuar së paku 96 kuvendar, legjitim nga 123 që janë të evidentuar në listë. Përveç shkeljeve statutare të konfirmuara, si që përmenda, dhe të tjerave që jemi në proces për t'i konfirmuar në vijim, vendimet e nxjerra nga i ashtu quajturi kuvend i 10 shkurtit 2024, mund të përbëjnë edhe vepra penale në rast se vërtetohet se për iniciativën për shkarkim të kryetarit, si dhe për thirrjen e Kongresit, nuk janë votuar 2/3 të kuvendarve legjitim të partisë sonë.